Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Më thuaj grupin e gjakut të të thëmë se qfarë së mundje ke. Për vite me ras, shkencëtarët ka qënë skeptik nda i desë se grupi i gjakut mund të ndikoj fort në predispozitën e së mundjeve të caktuara. Me gjitha të shumë studime të kove të fondit kanë të reguar se grupi i gjakut në bënë më të predispozuar ndaj një së mundjeje të caktuar. Për më tepër është pikërisht grupi i gjakut a i që mund të luaj rol mbrojtës ndaj tyre. Studiuestit në Universitetin e Pensilvanis arritë në këto konkluzionë pas i analizuan të dhënat e mbi 20.000 pacientëve. Studimit cili do të publikohet së shpejti, kanë zirë në pa fakte shumë interesante. Për shëmbu, njërzit që në organizmin e tyre kanë genin specifik. Adams shtatë janë më të rezikuar nga një atak në zemër. Nga ana tjetër, njërzit me grup Gjaku Zero që ka në organizëm genin e përmëndur, nuk përbalen as pak me këtë rezik. Grupet e Gjaku të njëriu dhe së mundje. Grupi i Gjaku të njëriu të përsaktohen nga genet e trashëguara pri prinderve. Si pas informacioneve të dhëna të kryqit të kuqë në Shqipëri të regojnë, se 20.1% e popullësis në vëndë ka grup gjaku 0. 36.7% e popullstis ka grup Gjaku A, 17.1% me grup B dhe 6.1% me grupin AB. Ajo që bëndalim në se cilin prej grupimeve është një substancë e quajtur antigen. Kjo substancë shërben edhe si sistem për mbrojtën e imunitetit, Gjdo grup gjaku ka pikat e veta më të forta kundër së mundjeve të caktuara, por edhe do bësti të më dha. Ekspertët suedes kanë analizuar të dhënat e mbi një milion njërzve. Ata kanë arritu në konkluzionin së njërzit me grup gjaku A mund të jenë më të brisht ndaj së mundjeve gastrike, ndërko ata me grup gjaku 0 mund të jenë më të prirur të preken nga ulqëra peptike. Gratë me grup gjaku 0 kanë një numër të ullët dhe cilës ti të dobë të vezdëve. Gjëshë ndikon në gjasat e një shtatë Një studim tjetër zbuloj se gratë që kanë një grup gjaku B apo AB janë më të rezikuar nga problemet me vezoret. Burat me grup gjaku zero janë janë më të priru të shtojnë në pesh dhe të jenë obez. Së mundjet e zemrës, një studimi universitetit të Vermontit ka zbuluar se njërzit që nuk kanë grup gjaku zero, janë 6-10 në 80% më të rezikuar nga trompoza. Grupet e gjakut A, B dhe AB janë më të rezikuar nga së mundjetë e zemrës se grupi 0. Problemet me kujtesën Studimet e përmëndura ka në zbuluar se njërzit me grup gjaku AB janë 82% më të prirur që të vuajnë nga probleme me kujtesën dhe të menduarit. Një gjë e tjil mund të nëzis shfaqen e sklerozës. Këtu do t'ju rikujtojmë se përstë mundit të caktuar andikojnë edhe shumë faktor të tjerë genetik, mjedisor apo personal. Grupet e gjakut janë endë në nënvëzhgjim të studiuesve, përsa i përket lidhjes të tyre me së mundjet të caktuara. Këto janë gjithë shka që duhet të dini për grupin e gjakut. E dini se qëfar grupi gjaku keni, përveç të duhet në rast të lindë nevoja për t'i dhuruar dikuet gjak, Grupi i gjakut duhet ditur edhe sepse në disa raste është përcaktues për disa gjëndje shëndetsore. Ju nuk mund të ndryshoni grupin e gjakut, me gjitha të, si që thot edhe shpreja, dia është fuqi dhe ndoshta duke e ditur nga qëfar jeni të rezdikuar, mund të ndryshoni disa aspektet të jetës që të jeni më të shëndetshëm. Me pak fjalë këto janë gjendjet shëndetësore rëzikun e të cilave e përcakton grupi i gjakut. Rrezik për sëmundje të zemrës. Grupi i gjakut mund të parashikoj rrezikun për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Të dhënat sugjerojnë se personat me grup gjaku zero janë më pak të rrezikuar që të zhvillojnë sëmundje me zemrën ndërsa personat me grup gjaku AB janë 23% më pak të rezikuar që të vuajnë nga këtos të mundje dhe ata me grup gjaku B janë një më të rezikuar që të vuajnë nga këtos të mundje. Personat me grup A janë 5% më pak të rezikuar se ata me grup 0. Studimet e kanë lidhur grupin e gjakut AB në inflamacionin, ndërsta grupin A me nivellet të larta të kolesterolit, dy faktor këta që mund të rristin, rezikun për sëmundjet e zemrës. Fertiliteti Gratë me grup gjaku 0 janë më të rezikuara që të kenë probleme me fertilitetin krasuar me ata që kanë, grupet të tjera gjaku. Studimet kanë të rëguar se këto gra janë dy fish më të rezikuara që të kenë në shterim të depozitës ovale, që do të thot më pak vez dhe më pak mundësi për implantimin e fertilizimit in vitro. Edhe pse të pasurit grup 0 nuk do të thot me do e mos që mund të keni probleme me fertilitetin. Flisni me mjekun tuaj nëse ju shqetëson kë fakt. Probleme me kujtesën Disa pjesë të kujtesës mund të përcaktohen edhe nga grupi i gjakut. Grupi i gjakut AB për shëmbull lidhet më shpesh me zhvillimi në problemeve me kujtesën dhe demencen. Si pas një studimi njërzit me grup gjaku AB janë 82% më të rezikuar që të kenë probleme me aftësit një ose krasuar me njërzit me grupet të tjera gjaku. Lidhja mund të ketë të bëj me proteinën që shkakton, pikë se gjaku, që zdakon një shgjendet në nivellet të larta të kë grupi i gjakut A, B. Gjithse si është e rëndësishme të përmëndet fakti se shumë faktor të tjerë, të cilët nuk kanë lidhje me grupin e gjakut mund të ndikojnë në zhvillimin e problemeve me kujtesën, ose demencën. Reziku për goditje në tru Nëse keni grup gjaku AB, jeni gjithashtu më të rezikuar nga goditja në tru. Njërësit me këtë grup gjaku janë më të rezikuar që të zhvillojnë. Në pikse e venozde të gjakut, ata kanë një përshëndri më të lartë të faktorit vonë, vile brandë që i rezikon më shumë nga në pikse e gjakut, Kjo nga ana tjetër i bën njerëzit me grup gjaku AB më të rrezikuar që të vuajnë nga probleme të lidhura me goditje në tru dhe trompozën e venave të thella. Rreziku për kancer. Grupi gjaku të zero lidhet gjithashtu me një rrezik më të ulët për zhvillimin e kancerit kolorektal të stomakut dhe pankreasit, krahasuar me lloje të tjera. Gjisesi, edhe pse grupi i gjakut nuk mund të parashikoj me do e mos, rezikun për kancer është rëndësishme t'i dini simptomat dhe të flisni po ashtu me mjekun tuaj. Gjisesi, është rëndësishme që të theksojmë se të pasrit një grup gjakut të caktuar, nuk parashikon me siguri rezikun e ndënjësë të mundjetë. Me gjitha të një urian bëj grupin e gjakut ju ndihmonë të keni informacione para prake për aspektet të ndryshme në lidhe me shëndetin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!